Muftiu i Gostivarit Haxhi Sabahudin Efendi Zendeli në prezencë të reis ulemas paraprak Haxhi Hafiz Arif Efendi Emini dhe i shoqëruar nga stafi i tij. Hoxhallar të shumë të rrethit të Gostivarit dhe më gjerë morën pjesë në xhamin Turisina të qytetit të Gostivarit me rastin e realizimit të solemnitetit fetar të përfundimit të hatmeve të Kuranit famëlart nga nxënësit e mektebit që ndjekin mësim besimin fetar në xhamin e kësaj lagje tek Mualimi Nurkan Efendi Aruç. Në fjallën e ti të rastit, muftiu Haxhi Sabahudin Efendi Zendeli potencoi faktin se mësim besimi islam në përmektebet e xhamis është forma ku mësojnë të drejtat dhe bazat e islamit dhe të kuranit famëlart. Një herita e çmoi lart punën e palodhshme dhe kualitative të Nurkan Efendi Aruç dhe angazhimin e ti që u pa edhe nga vetë nxënësit dhe nxënësit e mësim besimit. Mëtej muftiu përmendi ajetin e kuranit ku Allahu Gjeleshanuhu përmes lutjeve kërkon nga ne që të kemi pasardhës të mirë, e për të qenë në krye të familjes dhe detyrave ndaj saj. Ishte një ceremoni ku bashkërisht ndoqëm atë të cilën nxënësit kam përfituar nga mësimi në mektebin e kësaj xhamie, qoftë në lexim të Kur'anit famëlart, në përfitimin dhe aftësimin e njohurive elementare të dispozitave të rregullave islame. Ajo që është pjesë përbërse e zhvillimit dhe organizimit të jetës fetare, mësim besimi islam në këtë xhami, sidomos viteve të fundit, është një ndër xhamit ku jep rezultatet shumë të mëdha në mësim besimin islam. Këtu përveç grup moshës së vogël, fëmijëve, nxënësve të cilët ndjekin mësim besimin islam, janë edhe grup mosha të mëdha, të gjinisë femërore, po qofshin edhe asaj të gjinisë maskullore, ku me një kontribut shumë të madh, këtë detyrë, këtë mision, e kryen imami Nurkan Efendi Aruçi bashkë me bashkëshorten e tij. Më pas fjalë rasti pate edhe ish reisul ulemai bashkësisë fetare islame, Haxhi Hafiz Arif Efendi Emini, i cili e përmendi realitetin e mësim besimit dhe rinis në kohën aktuale me mesazhe shumë vlerësuese. Këto familje që kanë dajtë një dhe dhe kanë shumë dhe këte, përgatisin familje të shëndosha për mesin. Familje në cilët që do t'i dalë zotë gjamis, do t'i dalë zotë besimit e tyre, do t'i dalë zotë bakarit e tyre. Sot t'i ditë jemi prej, e aqë e përmeti Sabahudin Efendi Zendeli tërmetin e të fi. Me të vërtet, i të mërua, po gjithmonë pajtomi me caktimin Allahu Gjeleshanuhu. Unë në atë tërmet e që, dhe në atë të nakë kemi një internet për diqëm. Një lutëm vetëm këtë për përcijet i veqarë, kjo tërmet që është nësot të na, është shumë e rritëshëm. I pregatisëm fëmijët, i rrisëm dhe i përcjellim i largojmë. Dhe gjithmonë ne dëgjohet fjalë për një jetë më mirë. Nuk ka jetë më mirë dhe më të lumtur se aty ku ka lindur nëna.
O da i buka vërë në duqë të rejtojmë se norma e mirë. Norma cime që do të jakë kontributi si që ka vërë që norë sot për këtë mi. Ka mundësi që norma ta e bukur fëmi në ti që ta dojë vatane, ta dojë në vendje, që dojë në vendje, boje kërkjekje, sa Allah që në shakë në grupë ka norma të vendë në rësullin të kësorë që nuk ka norma pasurin dhe jetë, po për posë që ta në mund të kërkojë. Për posë që ta në mund të dhe gjithmonë mos ta jesë lakmi ku shokim të tjerë, po tjesë e shqipnan, ma të kërën në madhe Allah. Duan e hatmeve e bëri profesori Sherif Efendi Dari, kurse programin e solemnitetit u dhoqi Hafiz Yusuf Efendi Gjeladini. Në fund të programit u bësh përndarja e diplomave dhe mirënjohjeve nga ana e muftiut dhe referentëve, me të cilët u dekoruan zonësit, imami kësaj xhamie dhe këshilli xhamis. Vlen të theksohet se numri i nxënësve që bën hatme në këtë solemnitet ishte 6.